ngjarjet lënë një gjurmë në histori dhe gjurmët prodhojnë rrëfime që bëhen për diçmëria juaj. Ne ju sjellim histori rajonale dhe botërore me vetëm një klikim, duke riformuar përvojat tuaja dhe duke digitalizuar fjalën në tri kanale të tërë të Ballkan. Me një numër të madh ndjekësish dhe reagime të reja, platforma jonë është kthyer në një mjedis të gjallë aktivizimi dhe lidhje. Politik, biznes, kultur, mjedis jetësor, histori njerëzore dhe biseda ekskluzive, për të kuptuar kush, kur, ku dhe pse, për të parë fotografinë më të madhe, tërë të Ballkan, vetëm një klikim larg jush.